Nëse e gjeni veten me Sarajevës dhe Tuzlës, mos u befasoni nga blokimi i trafikut, por befasohuni nga arsyeja e blokimit. Një fotografi ka qarkulluar në përjete sociale në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe ka nxitur reagime të qeshurash nga përdoruesit. Aty shihet një copë rruge para një shtëpie private, e cila është bllokuar për qarkullim. E në mes të asfaltit një grua lan te pijun e shtëpisë. Dhe kjo shkruan indeks me të vërtet mund të ndodhë vetëm në Ballkan.